Shumë mirë. Apo keni kohë edhe për veti mu pastrua, veç në Kosovën të e pastru. I kombinuim, dishish. Apo. Pa, pa. Mas pari janë njësim për vetës, pas daj Kosovën. Valojnë, mas... Se të si e vetë e pasar, s'pun me pastru kërkon. Qërë mi mos, që pëtë thamë. Kur dilni me pastru të në qatë bërlogë. U mu ma merë menja që kur më rinë në shpesë e njëhni vetën. Jo, vala. A, është dhe vërë. Ma bojnë edhe në shpi, ku shë kjo bërlogë i ri? Që sa punoni që të punë, do më thonë pa ju pagu kërkush heqë? 12 vjetë. Që 12 vjetë, nuk e merë një asë një centë, veç vullnetarisht dilni me punu. Na jemë organizatë ju qeveritare që funksionojmë këtë gjamotit, dhe thashtë 12 vite. Sigurisht edhe na kemë administrat, kemë njerës që paguhen. A po, e mirë. Po, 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 është pa mundur me qëndru 8 orë dhe 8 orë në zyrë, besa shumë herë dhe ma gjatë, dhe ma dhe mësë mu pagu. Bile uj me pije me hungër në zanë. Mirë, po, po, shumë e vërtet që kur dalim me pastru, na e bojmë vullnetarisht. Do të organizata nuk bënë veç pastrem, kemë edhe aktivitetet tjena cilat i realizojmë tashe 12 vite, po aksionet janë komplet vullnetare, normalisht na i sigurojmë ato në logistike, në falë donatorve, në mbështesve që i kemë, edhe që 12 vite po vazhdojmë, me thonë drejtë së nuk... A keni shumë njerës? Kemi shumë njerës, po organizata ka një grupë, po i kemë dikun 14.000 vullnetarë në një grupë në Facebook, grupë i vullnetarëve të pasurë të sovën. A jënë këta aktiv, a veç rinë në Facebook? Po, a jënë aktive të shumë të puna. Se dhe unë jam në Facebook. Mjafton me... Unë e sa pastroj në Facebook, sa komentet i pastroj. E tash, po, pikrisht kjo është. Bili mendoj një prej sfidave që mas shumë di balavachuam një vetëm ne, po se cili që mundohet me bodi shkatë mirë në vend. Jemi shumë të prirur me qëndru në Facebook, me postu, me kritiku, me u bo eksperta, po në nënën tjetër, kër bjen fjalla për medal me kontribu, aty hezitojmë gogja. Po dhe që të pak, a në ka dek dikosh gjyshja, a... Jemi do arsyje që të morë, ose... Dishka, i kemi do probleme, kështu, ose vërtet. Mirë po, fatmirësisht, ne nuk e kemi atë problem, kemi njerës gjithandej cilët nuk hezitojnë me... mu bashku në aksionet tonë, dhe kemi dëshmu tash e sa vjetë, kemi arrit për shambull vetëm vitin 2018, na i kemi bo bashkë dikun mbi 100.000 njerëz, të cilët për një ditë jë ndalë dhe ka njëpë kontributin e tyre. Për një ma, po lodhëni kur përshkani në shpe, masi që keni pastru, dhe që shi keni aktivitetet, Fabian? Apo mbytë mu? Po në thjesht kesh të menu kërë për mene parët. A kesh të menu të nëjë sa në tjetër për vete? Jo, që po të regoj që ka kesh të menu, thash, a thuka, sa ka më në pagu. Ka sa qka? Kemë në pagu në fundë emisionit. A, nuk e di, është njoni atë të recepcioni që rrënë me zarë, ka kur se di. Qure, une, kesh të menu që shmi u marë kretve me bo një aktivitat jashtë. Me pastrua? Po, sa jo. I kem do punë, kur e patët? Sot me njerë mas emisionit, me shfizu rastin. Unë për vjeti i kom 100.000 punë. Jo, na për juve kemi... A që të mimojmë që ato 100.000 ndajmë për gjithë prapë. A së tanë regji, po s'pasë s'po mojë kanë.